Аулянд, ты людям. Балаю людям с друге. Руане тикан. Тауланд. Дуат и мир куптони виктимате бастеве тумбура. Атере. Професор. Чендрова пер тю дгюар, да ям шум и згинюар. Ям шум и згинюар, сепсе... Sepse si duket mungesa e motorit makines opozitare këtu në parlament, bën që ju të bëni atë zhurmën e makines, po makina nuk ecë. Edhe jeni si ata fëmijët që bëjnë zhzhzhzhzh, po a, makinë s'ka, aty në vënd. Me gjitha të më dhe mundësin, të përsëris ty dhe gjithve ju, po jo për ju, po për publikun. Unë nuk predikoj asnjëherë suksese, as imaginare, as suksese si ato që predikonit ju. Vetëm se ju bëni gabim. Në kohën kur ju ishte bërë mendja rrugë, edhe çdo ditë një tre fjalë kishit rrugë, dhe një fjali e kishit rrug, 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 ne nuk thoshim që ju s'bënit rrug, ne thoshim që i bënit keq rrug. Dërko që ju me këtë mënyrë s'keni asni mundësi fare, jo që na vini në pozitë vështirë, po që t'keni minimum besueshmëria. Dhe prapë kjo nuk është problemi. Problemi im është si ka mundësi që mbas 2 vjetësh akoma nuk hapni syt. Akoma nuk hapni mendjen për të kuptuar se jeni 2 vjet mbrapa. Ju ka mbetur ora ke historitë tuaja. Unë fola me fakte dhe me emra konkret. Nuk e kam zakon të dalë të bëj avokatin e askujt, po desha vetëm të jap një mundësi ati parafolësit tim që iku, që të reflektonte dhe të korrigjonte qëndrimin, dhe të thoshte ku është e vërteta midis asaj që thot partia e ti, dhe asaj që them unë. Ku është e vërteta? Të sfidova profesor dalësh tu edhe me fakte të tregosh ku janë, po ti nuk mund thuash, kjo kompani ka zyrën ka 8 të palati filan, dhe asgjë tjetër, dhe të bësh deduksionin që me që kompania e ka zyrën ka 8 filan palat, atëre kompania është e Satria Basit. Kjo është logik që do kishte skuqur edhe autorin e Zhvejkut. As autori i Zhvejkut nuk do shkonte kaq lart. Çam the, çfarë the? Pranove me fjalët tua se sa të turpshme janë akuzat që bën ju çdo ditë, se çfarë gënjeshtrash dhe se çfarë mungese e plot fantazie, mungese e plot përgjegjësie, mungese e plot respekti për veten tuaj në radhë parë. Profesor, e kupton çdo vetëm profesor? Një profesor që del dhe flet marzira se ja kërkon partia. Dhe një parti që jepet marzive me një synit vetëm. Balt, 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 se diku do ngjisi. Po që janë këto? Pasaj, që më thua jo tatimet, jo të ardhurat, po që flisni? Ju që e latë Shqiprin në informalitet në çdo sektor, më thuaj një sektor, një, ku nuk ishte informaliteti dhe palishmëria që bënin ditën dhe natën. Një, e latë Shqiprin me qindra mira ndërtime paleje rrugve, duke bërë kalorësi në legalizime, vetëm
Në këtë periudhë kemi bërë disa fish legalizime më shumë se ju. E latë Shqiprinë me të tërë biznesin rrugëve. Rrugëve. Çfarë kërkoni? Çfarë pretendoni? Informalitet nga të katër anët. Që nuk ka vetëm, nuk është vetëm çështje e sa të ardhurë, por çështje se sa thellë rrënjosi sjelljen anti-shtet dhe anti-bashkësi të qytetarëve europian të Shqipërisë. Ku lat ju, më thoni ju mua, ku lat ju një sektor që thuash këtë e bën? Ku? Më thoni një. Energjin. Cop, cop. Sektori më strategjik. Nga ku Shqipëria shqiptare duhet nxjerrin fitime. Zhytur në humbje, zhytur në borxhe, zhytur në detyrime, zhytur në dëshpërim. Energjia. Çfarë lat ju? Kë lat ju që e lat në rregull? Bujqësinë. Shkoni atje, po si s'ju vjen zori, unë habitem. Si s'ju vjen zori, që spekuloni me padijen e njerëzve, me e një këtu ca bujsh me mollë, edhe thoni do t'ja marri frymë në qeveria për niptin. Po si për niptin? Si për niptin? Si i latë pa nipt, do me thoni i latë rrugve. Nipti nuk është që sjell taksa. Nipti e bën nga të padukshëm, të dukshëm bujkun në raport me subvencionet, me fondet. Shkoni Bashkim Evropian dhe thoni, a ekziston në njerë Bashkim Evropian financoj projekte bujqësie, kur nuk dje se kush i merë? Spekuloni në mënyrë kriminale me padijen e njerëzve. Dhe i latë ju të paditur. 8 vjetë, qarë bët ju 8 vjetë me njerëzit në shatë për t'ja umësuar rrugën se si? Ata të arrinë dhe të kuptojnë që për t'u përgatitur për Bashkimin Evropian duhen rritur kapacitetet në radhë parë duke u formalizuar, në radhë dytë duke u zhvilluar për të bërë projekte. Çfarë bëtë ju? Çfarë grantesh? Para që i hidhni sa ndej këtej pa kriter, pa karar, kot. Qonit për të mbje, qonit juve keni arritur, keni bërë gjëra që janë të pa imaginushme. Dhe në vëndë thoni, po mirë, dakord, nipti shumë mirë, po pse nuk e marrin të gjithë? Juve doni të pengoni një proces që është historik për bujqësinë. Historik. Që njerëzit që jetojnë në fshat të kuptojnë që nuk mund të vazhdojnë të bëjnë vetëm sklavin atje. Po duhet të regjistrohen dhe në bazë regjistrimit të marrin pastaj edhe mbështetjen që u takon. T'jenë dhe pjesë e projekteve. Nuk jep Bashkimi Evropian kokër legu në qovë se nuk e regjistruar. Ja, urdo. Urdo. Shalzo. Shalz, foli, kolegu. Regjistruat parcela, thot jo njeri ju. Njerëzit janë pa regjistruar, parcelat janë të regjistruar. Cilin sektor, më cilin? Më thoni një sektor. Krimin. Kë, rendin. Rendin e latë ju mirë. Shikojnë shifrat. Shikojnë shifrat, shikojnë. Shikojnë shifrat. E këta ka një gjë që bërtasin si mbas temave që ju kanë futë në kokë. Dume, zërat vinë si pas plakave të gramafonit. Tak, i vjen tema, op, ngrijet, ndizet gramafonit. Atere, që mos bëj gjithë radhën e gjërave që ju i bëtë si i bëtë, e përndaj përfunduat ku përfunduat, po ju përsëris, s'keni asin shans ju, bëni sa të doni propagandë, po aqë sa që ullët mbështetjen popullore për këtë koalicion, se juve harruat që sa muaj u bën, shumë pak, 3 muaj, 4 muaj, 5 muaj, sa u bën, që e morët prapë nga shqiptarët si që meritonit. Bëtë gjithat propagandë kundër reformës në energji, kundër pagesës dritave, bëtë që nuk bëtë asnjë vot, asnjë kokër vote, nuk i keni hequr këti koalicioni. Vazhdoni tani kundër regjistrimit bizneseve, vazhdoni kundër vendosjes kafe, vazhdoni. Vazhdoni thoni që lirë njëzit lirë, nuk regjistrohet njeriu, regjistrohet parcela.
Vazhdoni me parcelat. Asnjë metër katror nuk do të zgjeroni këtë parcelën ku jeni mbledhur këtu. Asnjë metër katror, bile më pak do jeni njerëz tjetër. Vazhdoni kështu. Se i dinë shqiptarët bullolli. Shqiptarët ne na kanë votuar për të bërë shtet, dhe ne do bëjmë shtet. Dhe do ta bëjmë shtetin me të gjitha reformat që nuk i bëtë ju, me të gjitha kostot që nuk patët kurajë nuk i meni, dhe me gjithë mbështetjen që asë e kishit dhe asë kemi për ta pasur në njerëju. Edhe mos vazhdonim më me këtë diversionin, jo dy partijës, e disi dukeni apo jo? E disi dukeni? Dukeni si gjelos. Dukeni si gjelos. Duke një si kur ju kanë lënë vetëm në shpi dhe ju kanë ikë në shpi tjetër. Lëreni diversionin. Lëreni këto. Dakord? Tani, unë po iki se është ora e supës.